Alo. O, djali. Urdhë. O, si bo, si jere? Ha. O, Kolo. A, që bone? Mirë, si kaloti? Mirë. He. Alo. Fol pra. O, kush je djepa? O, alo. Alo, alo. Ku je? Pune. A? O, kush je vlla ti? O, i kiron ti e numrin të si, orë, orë, djali. Ka marrë unë të si ty? Po, mro. Ora, je Koli. Po. Po si ka marrë unë, vlla? A, që bon? O, s'ka marrë unë telefon e ore. A, si kalove, re? Mirë, mirë fare, mirë, mirë, jam punë, punojmë. A, që u boni? Në punë jeni? Në punë, në punë. E, pas mirë si Ka pas ike. telefonin xhepre. Ha? Pas mirë si ike, thash. Ku the? I rrugë e. Ah, o me çfarë numri po merr ti tash, se të shumë pa numër apo? Po jo, më ke marrë ti me privat. Ka marrë unë ty me privat. E. Për zotin ke marrë ti e Brazilja mund të shkere. Jo, po unë s'kam ofertë, ka, kam marrë dhe oferta. Ua, për zotin, për ku parim Brazilja tash i privat hapa thash ku kush kush është ky? O, s'kam marrë unë për zotin jo. Ore, më ke marrë ti tash ti, atë Brazilja Po, ti se marrë mu. O, mra mu zilja me numër privat erdhi.